Angelina Agnesa apo Alberia? Besoj është e thjeshtë këtu që do të zgjedhësh kush është e preferuara jote. Alberia. Jo Angelina. No. Do të më thuash diçka për Alberian? I love her to death. She's like dua deri në vdekje si mami. Without her, I don't know if I would be able to do a lot that I've done in LA. Do bëja shumë gjëra në Los Angeles, sa herë që vjen ajo të ndiejm se ku kam bamin me vete.